Një pallati shumëkatër në sektorin Iliria prej disa ditësh janë vendosur shiritat bllokues, pasi është vlerësuar si i pabanueshëm si pasojë tërmetit të 21 shtatorit. Inxhinierët e përfaqësisë së Bashkimit Evropian, të shoqëruar nga drejtori i emergjencave civile Aki Çako, prefekti i qarku Durrës Roland Nasto dhe titullar të tjerë kanë inspektuar këtë ndërtesë. Qëllimi i vizitës ka qenë evidentimi i dëmit të shkaktuar, duke krijuar mundësi për rikonstruksionin e objektit. Në këtë pallat banojnë rreth 50 familje, të cilat pas vendosjes së shiritave bllokuese tabelës ndërtese papanueshme, janë larguar nga apartamentet. Një pjesë e tyre janë strehuar përkohësisht në dy qendrat e pritjes. Në përfundim të inspektimit, përfaqësuesit evropian kanë siguruar se do t'i japin ndihmën e tyre për realizimin në një kohë të shkurtër të rikonstruksionit të ndërtesës.